Unë nuk e kam ditur kush janë turbohelenët, deri në vitin 2024. Dhe pastaj, pash me të merë, që turbohelenët janë fakt studiuesit Helen që përpiqen të argumentojnë se të gjitha qytetet ilire janë me origjinë greke, që nuk e kuptojnë fare fjalorin e gjuhëve indoeuropiane, dhe kanë arritur deri në atë shkallë sa që të bëjnë ndryshime themelore në enciklopedinë britanike, të bëjnë ndryshime themelore në enciklopedinë e Wikipedias, dhe ndryshojnë emrat në helenisht, të shkruajnë me shkronjë latine në mënyrë që t'i përshtatet teorisë tyre, çdo shpjegim. Shikoni vetë se do mbeteni të mahnitur. Të dashur shqiptar, në vitin 2004 unë botoj fjalorin e gjuhëve indoeuropiane dhe këtu shpjegohet qartë që qyteti Ulkinion është një emër ilir dhe shkruajtur me shkronja Helene në fakt, o Ulkinion. Është një fjalë përkëdhelse në dialektin dorik, pra ilirët flisin një gjuhë iliro-helene, por jo greke. Kjo fjalë gjendet në gjuhët slave, një lloj, vulk me v, në shqip është me u. Gjendet në gjuhën sanskrite, gjendet në gjuhën avestanit, me të njëjtën formë, por l-ja është bërë r. Dhe mbi të gjitha gjendet në gjuhën e ligurasve, që ishin gjithashtu ilir në veritë e Italisë. Madje Zeusit ata i thonin Ulku Dios, ose Zoti Ujk. Prekëndej vjen dhe miti i Romus dhe Romulus, fëmijët e Ulkonjës, pikërisht për faktin se Ujku nuk ishte si që përfyturem në Ujk, por ishte një dragua, pra kishte fytyr Ujku dhe flatrat e një dragoj, dhe trupin e gjarprit, pra nuk ishte Ujk i zakonshëm. Tani e keni parasysh tuaj me fjalë shkronja Helene o Ulkinion, fjalë përkëdhelse, qyteti Ujkut, i pandryshuar deri në ditët e sotme. Dhe këtu kemi hartën e përgatitur nga turbohelenët në enciklopedinë britanike, në enciklopedinë e Wikipedias, kur shkruar fjala o Ulkinion me shkronja latine Olokenion. Domethënë kjo është ta shkruash gjuhën helene të lashtë, ose gjuhën ilire të lashtë më saktë, me shkronja latine të shekullit të 21, dhe ta shpjegosh këtë me greqishtën e shekullit të 20. Do me thënë, kjo është kulmi, ja? Tani gjë më e bukur është kjo, qyteti Kalabria është përkthyer në helenisht, Kalipolis. E kuptoni, në helenisht, vria është në fakt origjina e emrit Uranos, qiell, ose vend i lartë, dhe është origjina e emrit Kalabria, ose qyteti bukur, qyteti lartë. Dhe ata kanë ndryshuar në Kalipolis. Këtë bëjnë helenët, e sotëm. Turbohelenët e kanë vendosur Himarën, si emër, në një vend ku nuk ekziston në hartat e lashta të Bizantit. Pra, në hartat e lashta të Bizantit është pran Thesprotis, është kepi Thesprotis Heimarion. Ka kuptimin dimëror. Dhe ata e kanë vendosur si që shikoni këtu në të majtë pran Kaunis, nuk ekziston në asnjë dokument Bizantin Himaera, pra e kanë ndryshuar dhe emrin me shkronja latine, kjo është Heimarion, është fjalë përkëdhelse, në ilirisht dhe helenisht. Do të ishte shumë poshtë, pranë Thesprotis. Ka me 10 gabime të tjera të rënda, por gabimi më themelor është ky, që thuhet në anglisht, Hellenization of Illyria Graeca would reach the Drin River under Roman rule. Fjalë për fjalë, helenizimi i Ilirisë greke do të arrinte lumin Drin në pushtimin romak. Ndërkohë që gjatë pushtimit romak, e gjithë pjesa e gadishullit balkanik është quajtur Iliria, dhe fjala Helen nuk ekziston. Fjala Helen është shpikur në shekullin e 18.
mbas çlirimit të Greqisë nga Turqia. Është një emër shpikur, Hellada, nuk ekziston në dokumentet e vjetër. Në kohën e Homerit ekzistonin vetëm qytet-shtetet helene dhe ilire. Dhe nuk ka patur gjuhë greke, por ka patur dialekte helene, të cilat gjithashtu janë folur edhe në Iliri. Pra, deri këtu kanë arritur turbohelenët, ndryshojnë hartat, ndryshojnë qytetet. Kur ekzistojnë këto qytete në dokumentet bizantine dhe harta, dhe thonë që deri në lumin Drin, kjo është Greqi, e kuptoni apo jo? Do më thënë, për ta, e gjithë Shqipëria është Greqi. Shikon në hartë është shënuar si tokë greke. Pra të gjitha emrat indo-europian që ekzistonin shumë lartë kësaj harte, deri në Italinë e Veriut, pra emri i Ulkinion, qyteti ujkut që është gjetur në disa vende të Italisë veriore dhe në Ilirinë veriore, pra, ata e kanë shkruar Olekinion me shkronja latine të shekullit të 21. Unë nuk e dija që turbohelenët kanë lindur në fakt në Himar. Ati kanë rënjët dhe i kanë përhapur metastazat e tyre edhe në Greqi, e kanë infektuar mendimin intelektual grek modern, e kanë prishur atë dhe kanë filluar një lëvizje neofashiste për të çliruar Vorja e Pirin, ose më saktë për të pushtuar edhe një herë të gjithë Shqipërinë deri në lumin Drin, domethënë të gjithë Shqipërinë, edhe të Veriut, edhe të Jugut. Të gjitha emrat e lashtë i lirë i kanë ndryshuar. Në fakt kanë ndryshuar emrat në helenisht, që t'u përshtatet mënyrës së shqiptimit në greqishtën e sotme. Kanë ndikuar për krijimin e disa qeverive greke që kanë kërkuar shkatrimin e Shqipërisë. Janë pikërisht këta himariot të sotëm që po dërgojnë 2 euro deputet me një të kaluar të dyshimt që janë në fakt shqiptar të helenizuar. Nuk janë as grek jo. Pra këta janë rënjët e neofashizmit në Greqi. Po i bën një dëm të madh jo vetëm Shqipërisë, por mbi të gjitha mendimit intelektual grek modern. Po prishin hartat, po ndryshojnë emrat, po keq interpretojnë shënimet e lashta helene dhe ilire. Nuk e kuptojnë fare fjalorin e gjuhëve indo-europiane, nuk e dinë ose bëjnë sikur nuk e dinë që shqiptarët dhe grekët kanë të njëjtën origjinë. Dhe na kanë infektuar dhe neve. Si kundër përgjigje, kanë lindur në Shqipëri turbo albanët. Dhe janë përgjigje turbo helenëve. Përdorin të njëjtat metoda, madje edhe më të ulta. Përpiqen të tregojnë që të gjitha fjalët e gjuhëve indo-europiane vijnë nga Shqipja. Pra është një pasqyrë e shëmtuar e turbohelenëve që gjithashtu kanë lindur në Himar si origjinë. Pastaj janë përhapur në Greqi. Jo vetëm kaq, por kanë ndryshuar emrat e fshatrave në Himar në shekullin e 20. Kanë marrë emrat e lashtë helen dhe i kanë vendosur si emra fshatrash në Himar. Është një gjë e tmerrshme kjo që ka ndodhur, por po vërtetohet hap pas hapi me studime të mëtejshme. Të gjitha mashtrimet e tyre po dalin në dritë dhe po njëlloset një kaluar jashtëzakonshme e përbashkët, një trashëgimi e përkryer iliro-helene e përbashkët. Ju faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filmat e tjerë shkencorë.